apo kanë mbritur 60.000 doza të vaksinës Sinovac, pra vaksina CoronaVac, të cilat janë pjesë e kontratës së dytë që qeveria shqiptare ka negociuar me distributorin e autorizuar të vaksinës CoronaVac të Sinovac, 60.000 doza të cilat do të përdoren për të gjithë qytetarët të cilët tashmë janë vaksinuar me dozën e parë dhe sipas kalendarit të vaksinimit duhet të vijojnë pra vaksinimin me dozën e dytë. Ndërkohë që tashmë në Shqipëri së bashku me këto doza të mbritura janë më shumë se 830.000 doza të cilat në total pra kanë mbritur, janë distribuuar dhe janë administruar në vend, ndërkohë që numri i vaksinimeve deri ditën e djeshme është 712.000 pra vaksinime dhe më shumë se 240.000 qytetarë janë vaksinuar edhe me dozën e dytë. Mbetet prioriteti ynë vaksinimi masiv i popullatës, tashmë jemi në grup moshën plus 60 me fokus te grupet e riskut, jemi duke vaksinuar sipas kalendarit vaksinimit të kombinuar edhe vijojmë pra të gjithë punojësit e fasonerive dhe gjithashtu edhe punojësit në strukturat akomoduese hoteliere pra për të lehtësuar sezonin turistik dhe duke filluar me ardhjen e vaksinave pra pjesë e kontratës për 500.000 vaksinat firmosura rishtazi nga qeveria shqiptare, do të vijojmë pra me rritjen e grupeve të riskut duke përfshirë edhe punojësit në transportin publik të cilët janë pjesë e planit ton të vaksinimit të kombinuar. Situata epidemiologike në vend, siç vlerësohet nga ekspertët, është një situatë tashmë e normalizuar, pra ka një ulje të qëndrueshme të rasteve aktive. Kjo fal edhe faktit që vaksinimi masiv ka filluar të japi impaktin e vet, pra përsa i përket uljes së rasteve të hospitalizuara, por gjithashtu edhe të fataliteteve, por është gjithmonë vendi për të treguar kujdes. Jemi të fokusuar që ashtu sikurse e kemi vendosur të arrim 1 milion vaksinime brenda muajit qershor, duke filluar nga dita e nesërme sërish mbrin vaksina, janë 14.040 vaksina që mbrin nga kontrata jonë me Pfizerin dhe nga kontrata e lidhur me Bashkimin Evropian. Brenda muajit maj, fillim qershor, presim gjithashtu të vinë edhe 40.000 vaksina të AstraZeneca-s nga instrumenti pra COVAX. Përsëri do të kemi sërish pra sipas kalendareve të ardhjes së vaksinave, lloje të vaksinave cilat qeveria shqiptare i ka kontraktuar dhe do të vijojmë siç tham pra me intensifikimin e planit vaksinimit duke ulur gjithashtu edhe fashën e grup moshës me ardhjen e vaksinave të kontratës së dytë të lidhur pra me distributorin e autorizuar të Sinovac. Besoj që sot është momenti duhur reflektimi për të kthyer mbrap shpëtejës sonë me COVID-19, një betejë që megjithse kujdesshëm mund ta themi që e kemi fituar, sigurisht që vëmendja, këmbgulja dhe kujdesi do duhet të vazhdojë. Plani vaksinimit siç ju referua ministrja është totalisht i furnizuar me vaksina, jo vetëm Sinovac, jo vetëm Pfizer, jo vetëm AstraZeneca, por dhe më tej. Kjo ka qenë fal këmbgulje së kryeministrit dhe qeverisë për të kontraktuar direkt, për të bërë të mundur këtë që sot quhet normalitet, pra që nuk mungon asnjë vaksinë, që qytetarët janë duke u vaksinuar me shpejtësi dhe përtej planifikimit. Është premtim i mbajtur, mund ta themi sot pas datës 25 prill, është premtim i mbajtur. Nuk ka pasur të bëjë as pak me zgjedhjet, ka të bëjë me atë që mendon një qeveri dhe qoftë tu dhe dëshiron qoftë tu për qytetarët e vetë për kujdesin e vazhdimësi. Ja pra dhe një fakt tjetër, së bashku me ministren, kemi prezantuar kryeministit dhe planin e vaksinimit në vitet që vinë dhe kemi planifikuar në buxhetet afatmesme dhe mjetet e plota financiare për të mos lënë asnjë qytetar pa vaksinuar, asnjë qytetar pa ndim, pa kujdes.